Në kamera, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Që rikëthen ovacionet i ri demokraci. U otë sërish gaz do cilës në këto momenta. Po idhet edhe uj me presion në këto qaste, për të larguar protestuesit, për të shpërndar ata. Duket edhe makina që shërben, autoboti shërben për hedhjen e ujit me presion. Vazhdojnë akoma shpërcime, tymi uji që hidhet, një situatë kaosi. Ndërkohë që janë forcat, besoj du t'jen ato të ndëryrjes shpejt, të cilat kanë dalë tashmë në rrugë.